ish konkurentja Ana Kauri, her pas herë ka lënë të kuptohej që ka nisur një lidhje dashurie pas daljes nga programi. Djali që i ka rëmbyer zemrën nuk është personazh publik, dhe ajo u shpreh se s'do ta mësojmë ndonjëherë cili është ai. Sot, Ana është një marrëdhënie e sa po krijuar dhe ka shumë nga ato persona që aludojnë që thonë që kam qenë lidhur që kur isha në emision. Është një marrëdhënie e re, edhe pse shumica si interesojnë të marrin në aspektin tjetër. Ndihem shumë e lumtur me veten dhe partnerin tim. Nuk është fytyrë publike dhe nuk ka për të zbuluar asnjëherë, tregoi Ana. Por, së fundmi, VIP-at e bllokut kanë publikuar një foto të ish-konkurentes krajnje djali për të cilin thuhet se është partneri i saj. Nga ana tjetër, Ana nuk ka reaguar ende pas publikimit të këtij imazhi. Për sa i përket planeve të saj të ardhmes në televizion, ajo ka rrëfyer më herët se do i pëlqente shumë një program intensiv dhe i përditshëm. Realisht, më pëlqen shumë televizioni dhe do doja shumë që të mbetesha te bota e televizionit. Kam pasur disa oferta, por do mundohem të zgjedh diçka që mua më përshtatet tamam, dhe po pres shtatorin. Një program intensiv do të më pëlqente shumë, i përditshëm, tha ajo.